Dhe të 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 janë kujtimet cilat në besin. Dhe shumë interesant kur i shikoj këto dhe me rikthejnë atë emocionet cilat kanë gjenë parandeshës dhe sidomos në ndeshje. Po është e vërtet që jam përballë njëherë me Tyson Fury, me super kampionin në kategorinë e rondë. Nëse flasim për boksier të kompletuar, tash mos i them i kompletuar po se po, po edhe nga teknika edhe nga fizika, do të thotë është i kompletuar. Besoj që do të dalë me fitore sonte nga ringu. Po si që dim ne nga sporti, mund edhe një goditje e papritur mund ta kthej, ta ndryshoj, do të thotë ndeshjen. Kjo, po sa i përket për një bokseri kompletuar është Tyson Fury, pa dyshim. Me i vështiri i tash i viteve fundit. Përveç se është i kompletuar, është shumë i levishëm, është shumë i levishëm, shumë i papërshtatshëm, do të thotë për një bokser. Do të thotë unë kam bërë shpesh herë sparringe edhe me shok, bokser profesionist, cilët janë mbi 2 metra, 2 metra e 2, do thotë ku nuk kam pas shumë vështirësi. Po me ndeshjen kundër Tyson Fury ka qenë diçka jashtëzakonisht e vështirë, me gjithë se përveç se është shumë i madh, gigant, 2 metra e 6, mbi 130 kg, është edhe shumë i levisëm, shumë i shpejt, si kur të ishte 80 kg. Kështu që për momentin është bokseri me i kompletuar dhe me i pa përshtatshëm i... Edhe për kundështarën sonte, po edhe... A i ka të reguar vetë se ju ka bërë shumë të vështirë jetën edhe mua, në dojë ndeshjen, boksereve, po... Pa dyshim që kjo ndeshje ka qenë naturisht për mua ndeshje historike, ka qenë ku me merit mu ka dhenë shanca të boksoj kundër Tyson Fury. Por normal, nuk ishte mbrëmja imja dhe dihet Tyson Fury nuk me mposhti vetë mua, po mposhti Klitschko, mposhti Wilder, bokseret me të mirë që janë në ranglisën top 10 në botës, të gjithë i kam mposhtur, ndërta isha dhe unë. Kjo fotografi ka shumë domethënie me mi, ku shihet se jam shumë i fokusuar në këtë fotografi, ku kanë qenë peshimet zyrtare këtu një ditë para ndeshjes, para shumë njerës, do të ku mbi 1000 njerës ka pas në peshimet, jo në palestër, ku palestër ka qenë duke eksploduar, po është një ndeshje, si që të përveç historike, ka shumë emocione, është dhe të janë kujtimet cilat në besin. Çdo sportist ka ëndra në jetë, dhe pa qëllime, pa ëndra në sport nuk ka sukses. Kurse unë gjithmoni kam pas andre dhe mija në jetën e sportit. Natërishë kam qenë gjithmoni fokusuar, me shumë i disciplinuar në pesh, në stërvitje, në gjithë shka. Dhe thot, kam qenë i kompletuar për kategorinë time. Mirë po, tani për tani, kur këthejmë dhe e shikoja të ndeshje, dhe thot, nga arritje, dhe thot, se si kam arritur të boksoj kundër një shampioni superior, si është Fury, dhe thot, është shumë interesant se kam takuar një Gjerman, i cili është ndeshur me Muhammed Aliun në Gjermani. Bas takimit që jam ndeshur me Tyson Fury, edhe me tha, Sefer, tha, a e di tha që do të thot që ka një ndeshur, thash, po, nuk ka qenë dita ime, ndërsa dhe s'ka qenë gjithë shka perfekte. Tha, perfekte ka qenë që i e futur në ring, tha, me atë bokser, tha, se unë jam futur vetë me Muhammed dhe me Aliun. Dhe kja ka qenë, tha, ndoshta, tha, përveç se ka qenë kulmi, tha, i karierës time, tha, edhe sot e kësaj dite, tha, edhe sot e kësaj dite, tha, kemi, tha, normal, televizore, gjithë shka medjat, këto, cilat gjithmonë, tha, me këthejnë bastë, me pyesin për andeshen kundër Muhammed Aliut, se kam njërë, tha,
vete, përveç që jam ndeshur, dhe e kam njohur shumë mirë, dhe është gjithmonë, tha, knetësi të flasësh për atë njeri, se përveç se ka qenë sportist superior, Aliu, ka qenë dhe me karakteret të ndryshme. Po i njëti të Tyson Fury, edhe i ka, do thot, paka shumë karakterit e Muhammed Aliu, do thot, përveç se dhe stilin e ka shumë të bukur, bokson shumë bukur, kështu që këto janë emocionit pa përshkruara, do thot, sa i përket pjesës sportit, dhe kjo me bën edhe shumë krenar, mua dhe familjes time, që kam arritur deri aty. Do thot, para ndeshje nuk kam pat, do më thonë, kontakte, por pas ndeshjes, ai me ka uruar mu vetë, me ka uruar dhe me ka përgëzuar, do thot, për burrerin, cilin kam marrë guximin, të futem në ring kundër Tyson Fury, më gjithë se nuk jam u kategori e rëndë, të jam 92-95 kile. Kam marrë guximin, kam buksuar dhe tani kemi kontakte ku shkruaj mesazhe, i dëshiroj shumë fat për ndeshjet apo urime, ku edhe une ndeshjen e fundit që kisha e ka pa në Instagram dhe me ka uruar dhe të fitoren, kështu që ngelim të jemi shok, ku kam pas edhe njerë ftesë, ndeshjen e fundit që kishe t'jem në training camp Tyson Fury-t, t'bëj stërvitje me ato, po t'bëj edhe pak sparring e kështu me shokët e ti dhe me Tyson Fury-n, ku dhe besoj që i do t'ndodhë kjo, besoj për ndeshjen e radhës. Kënë ndeshje prapë kom pas një kontakt shumë për stërvitje, po kom qenë shumë i angazhuar këtu me palestrat e mija, me ndjesë se kam edhe të biznise tjera unë përveç sportit, po si dhe kjo vjemi shok të mirë. Ku për mu, dhe kjo, ndoshta dhe piktur historike, dhe për mu si individ. Kur e shikoj këtë sajrë, e shikoj kur bëj stërvitje këtu, me më një motivim super shtes. Dhe thot, ku kam arritur, dhe thot, të mdeshëm me Muhammed Aliun 2.